pasi Agim Çeku mori zyrtarisht mandatin e presidentit të Kosovës Fatmir Sejdiu për krijimin e qeverisë së re, kongresmeni amerikan Elliot Engel shprehet i bindur se ai do të bëjë një punë mjaft të mirë si kryeministër. General Çeku nuk është i posaardhur në politikën kosovare, ka pohuar Engel për zërin e Amerikës. Ai është i njohur dhe shumë popullor në Kosovë. Unë personalisht e konsideroj një njerëz të kualifikuar dhe të aftë. Për kongresmenin Engel, dorëheqja e Kosumit dhe në përgjithësi fakti që tranzicionet të tilla në qeveri janë bërë gjithnjë në mënyrë paqësore, tregon se Kosova është një vend demokratik dhe i gatshëm të marrë menjëherë pavarësinë. Departamenti Amerikan i Shtetit ka reaguar ndaj ndryshimeve në qeverinë e Kosovës duke thënë se ato ishin vendim i vetë drejtuesve shqiptar, dhe se Shtetet Bashkuara presin që udhëheqësit e ri të angazhohen në mënyrë konstruktive në bisedimet mbi statusin përfundimtar. Nga ana tjetër, emrimi i Çekut ka irrituar Serbinë, e cila e cilson krejtësisht të papranueshëm një vendim të tillë. Beogradia akuzon Agim Çekun për krime kundër civilëve serb gjatë konfliktit në Kosovë. Shefi UNMIK-ut Soren Jesen Petersen është shprehur se shqiptarët e Kosovës duhet të bëjnë më shumë për të siguruar të drejtat e serbëve dhe të pakicave të tjera. Ai deklaroi se një eksod serb do të ishte një tragjedi njerëzore dhe një dështim ndërkombëtar.